58 vjecarja ka 33 vjet pa prerë flokët dhe thyrë rekordin për gjatësine e tyre. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një grua 58 vjeçare nga Serbia ka vendosur rekordin për flokët më të gjatë në botë. Flokët ngjyrë gështenjë me rrjedhje të gjatë tamimanis kanë një gjatësi prej 2 metrash. 58 vjeçarja punon si infermiere e shëndetit publik, tha se ajo nuk i ka prerë flokët për 33 vjet dhe e ka bërë modelin e flokëve që nga vitet 1980, raportoi BBC. Në vitin 2024, flokët e saj do të përfshihen në librin e rekordeve botërore Guinness 2024.